Vdekur para saj. Shkojmë te pyetja e radhës. Asalamu alaikum, një koment për disa njerëz që po thojnë se me ngue fe nuk bën as me hangër buk. Ata njerëz janë njerëz keqadashës, edhe janë njerëz cilët tallën me fe, tallën me dinin Allahut. Sepse ke bije që feja pas ka ardhur me na ngarkuar neve. Ke bije që feja koka diçka që e rëndë dhe njeriu çka të punon me fe, audhu billa, gati se o keq. Fjalë të tilla janë kufër. Fjalë të tilla qesin njeriu prej dini. Qesin njeriu prej dini. A hegara bën me din të Allahu. Kur bën njeriu hegara me din të Allahu, ka bë hegara me Allahu, nazza wa jal. La ilaha illa Allah. Qul e billahi wa ayati wa rasuli kuntum të stazion. Ka thonë Allahu, azza wa jal. Thuja tyre munafikave. A me Allahun, a me të dërguarën e ti, a me argumentet, a me Koranin, a me dinin Allahut. Pa talë e ju një njerëz. Qatë këfërtën ba dhe imanikum, ju këni dalë për i dinit, këni bo kufër tashme. Oshtë kufër, oshtë kufër, oshtë dalë për i dinit, njeri me bëhe gare me din, me thanë dini, dini nuk le me hangër asë buk, ajtë cilë e nga në fejnë, ajtë nuk më ndelë për i dere. Allahu në arrujtë, këtu fjallë e në të randa, dini Allahut ka arë për me sistemue, jetën njeriut, dini Allahut ka arë për me programue, jetën njeriut, dini Allahut ka arë për me bën njeriun, të lumëtur, mi a ditë vlerën njeriu jetës, së pari, mi a ditë kuptimin e plot vlerën, mi a ditë kuptimin e plot jetës, vlerën dhe rëndësin që ka jetës, sepse është një jetë, njerë ka lëllëzu kjo, nuk lëllëzën më, nuk lëllëzën më, e, mi a ditë vlerën jetës, pas taj në kamësue, se do të me njoftë kryusin tëndë, do të me njoftë madhështinë e Zotit tëndë, do të me njoftë e vetvetën tëndë, do të me njoftë të afërmin tëndë, do të me njoftë këtë gjithësi, do të me njoftë mirat e kësaj gjithësie, me njoftë me ditë si me shfrydzue, si me jetue. Kështu ka ardini, Allahot Azza wa Jall, dhe tani mrenda kësaj janë disa të këqia që të kanë ndaluë, sepse në këqia për ty, para se me qenë për të tërkënd, të këqia për dënja, para se me qenë për aheret, dhe të ka ardhru për të mira, sepse të të mira për ty, për shpirtin tënd, për këtë dënja, para se me qenë për aheret. E kush mund ta mohoj se namazit azami nuk ka të mira për këtë dënja, sa është i pastër, sa është i freskët, më qënë sa bahë me marrë avdes, e me falë namazin, me rasë Zotit sejde, vetëm abdesa ka dobi, kush mund ta mohoj se agjerimin e ka dobi për shëndet, kush mund ta mohoj, kush është ai cili mohon se agjerimin e ka dobi për këtë shëndet, kush mund ta mohoj se mbulesa për femrën nuk është hajër për te, për dënja, para se me qenë hajër për botën tjetër, kush mund ta mohoj se kamata që ka ndalu Zotit Gjeleshanuhu, kamata, kush mund ta mohoj se nuk është e dëmshme për këtë dënja, për njerëzun, para se me kanë për aheret. Dhe kështu me radhë, pra brenda kësajna, këti programi, të jetës, jeta program, Allah i madhruar, ka ardhruar gjëra dhe ka ndaluar të tjera, që të cilat janë një interes të njeriu, të familjes dhe të shoqërisë. E mutall me këtu është kufër, me thonë se me ngu njeriu i fen, nuk mundet me hangër as buk, Allahu na ruaj ya rabbil alamin. Allahu na ruaj për njerëzve të tillë, por na vjeket se disa njerëz janë musliman, por e tolerojnë vetë vetën, vetë kafak, i japin hapësir vetës edhe folin fjalë të tilla, të cilat kam frikë shumë se qesin në kufër. Allahu na ruaj. Andaj do të marrë istighfar për fjalët e tilla dhe mendimet e tilla.